studio plot, si ajo shega me kokrat e veta. Jemi me grupin Arbres Shega. Mirë se erdhët, Çuna, keni ardhur për festivalin, në fakt. Po? Mirë se u gjetëm. Shëndetje. Përfitojmë edhe ne nga pak. Që i shohim, që i shohim. Që i shohim në studio, përfitojmë nga festivalin. Që i shohim nga festivalin. Edhe me një qik zë, sepse do të na performojnë diçka. Në fillim le të prezentohemi, Alessandro, Gjergji, Shaverio, edhe Gjergji. Mirë se erdhët. Gjorgjo, mirë se u gjetëm. Ishte e vështirë të mësoje emrat, apo? Jo. U duksur ishte e vështirë? Jo, vetëm emrin arbëresh, më bëri kurioze, Shaverio ose Saverio, nëse... Në italisht, po. Mund të themi vetëm në italisht. Në fakti, ju jeni të katërt arbëresh? Po, po, po. Jemi të katërt nga Hore Arbëreshvet, një qytet, një fshat arbëresh afër Palermos, 20 km, paka shumë, dhe në Sicili. Keni ardhur në një herë në Sicili? Për fatë të keshë, unë kam ardhur, por jo eksaktësisht aty ku duhet të kisha ardhur. Kështu që është në listën time pa tjetër, ndërkohë që ju në Shqipëri vini herë pasere, kemi qënë në radio-televizionin publik shqiptar edhe herë tjera në Mirëmëngjes Shqipëri Bashkë, kemi qënë në Komoderne në një lidhje të drejt për drejt, dhe kësaj radhe ju këtheni për festivalin e fund vitit, dhe unë dua që ne të marim pak nga suksesi juaj, sepse ju kemi nëzitur në infarë mënyre, ju a kemi thënë në intervista tona që pse nuk vini për festival dhe ju e erdhët. Faleminderit që keni konsideruar ose nëzitjen tonë. Dhe keni bërë shumë mirë që keni ardhur, ne jemi shumë entuziaste për t'ju parë në skenë, po jo vetëm për t'ju parë më shpesh në Shqipëri përgjithsisht, po pse një kur jeni katër, një? Sepse jemi katër, por jemi një, në një zemër, një komunitet, një shegë vetëme. Është vetëm një shegë. Po, kënga fletë për dashuri, normalisht është një kënga dashuri për një vajzë, një qift që bashkohet e të bëhet një, por edhe një komunitet, një grupë të rinjë që këndojnë bashkë, bujnë muzikë bashkë, hanë e pinë e valzojnë. A, sa bukur. Dhe në atë moment nuk ka... Harrojmë të keqen, unë somë të teksti. Harroj të ligat, su fetar brisht. Ja, si me ndoni, unë ne do të harrojmë të keqen që mund të jemi duke me nduar për shikues të kantarën përgjithësisht tani që do të dëgjojmë këngën një? Shpresojmë se do harroni gjithçka që nuk vetë mirë. Gjergji, ti mos thua shpresojmë të e po, do të harroni. Po, më falë, kam gabuar. Sa të mirë, mirë. Ndjekim këngën një nga grupi Shega dhe më pas këtë jemi në studio për të njohur pak më tepër. Një errata korrige. Shoshin latinët, këngën tuaj në fakt do të kemi pak më vonë, por ju keni edhe një kitarë dhe për fatë mirë mund të luajmë një pjesë, ndërkohë që kjo që ndoqëm është një ndër këngë tuaj më të dashura dhe më të bukura, Lumturi. Po, mund të flas pak për këtë këngë Lumturi që keni dëgjuar. Është një këngë që është pjesë e albumit tonë të parë që ka dalë tani në gusht. Më falni gjithmonë nëse gaboj me shqipen, sepse nuk jam shumë i mirë, por mund provojmë të komunikojmë. Dhe videoklipi ka qenë realizuar nga Aleksandri, që është bateristi dhe fotografi i bandit, edhe në bashkëpunim me Vincenzo Pipitone, thonë jemi edhe emrin e ti. Dhe janë, është udhëtimi që kemi bërë në Kalabri, në fshatat Arbëresh në Kalabri. Ne jemi nga Sicilia, kështu është kjo vlazëri, themi, ndër Arbëreshit. Është për mua, është edhe një poezi të Pascal Rendas, një poet Arbëresh që ka Hore Arbëreshvet, ka fshati jënë, që ne kemi muzikuar, themi, e ka dalë mendoj mirë, sepse eksperienca e ti me eksperiencen tonë lidhen shumë mirë, edhe videoklipi është adok për këtë gjë. Që që falenderoj punuasit. Tani Gjergji është aji që fletë pak më rjetë shumë shqip, letemi, por nëse ju dëshirone të jepni opinionin ose mendimin tuaj të ndërhyni, jeni të lirë të bëni, unë jam shumë kurios dhe për diçka tjetër, pas shumë vite shmunges në festivalin e fund vitit, rikthehet një grupë Arbëresh, nuk e di nëse ju jeni të informuar, e keni parë, e keni ndjekur, por rreth viteve 90, nuk di të them, vitin e sak, ka qënë një tjetër grupë Arbëresh që është pareqitur, dhe kënga e tyre mbahet mënd ende dhe këndohet ende sot. Kështu që ju jeni një rikthim i ëmbël, do të thoja. Si ka qënë vendimi për të marë pjesë? Kush do të flasë për veç Gjergji? I bukur i bandit, ajdo. Kush ka një zjetur dhe të bukurin, do më dhe? Jemi shumë të lumtur, sa të vijem në Shqipëri, të këndojem një. Për ne është një ëndër që realizohet.
Por kur Gjerg shkruaj tir të këng, na e tregoj, na nuk më mendojmë se vijëm në Shqipëri e luajmë të festivalit më i madh. Ishte si e pamundur. Por jemi shumë shumë emocionuar për të. A pra ju e shkruajtë të këngën jo me synimin për të sjellë në festival, ishte thjesht një këngë juaj, ja, edhe më pas vendosët që pse jo. Po, bukuri. Kjo këngë që lehet ka shpirti, apo jo? Po, është një... Ka dal nga shpirti një këngë, kjo këngë? Se na kur pënojmë o bëjmë këngë, nuk mendojmë rezultat, por në një moment që na jeme rojmë të gjera tonë, por na Gjergji shkruajmë kënga të momentit, dhe të që rojmë. Pastaj, edhe për sugjerimet tuaja. Se jo. Në fakt ju jeni një band muzikor, një grup muzikor, por jeni edhe miq të ngushtë në jetën tuaj. Familje. Jeni familje, nuk jeni thjesht miq. Asaj mirë, jeni rritur së bashku. Po. Po në planet e ardhshme, çfarë keni? Do të vazhdoni të jetoni aty në të njëjtin vend apo mendoni që edhe mund të lëvizni për shembull nëpër Itali, mund të ktheheni, mund të vini në Shqipëri se të ktheheni. Ktheheni për të jetuar një herë përgjithmonë, domethënë. Ë, nuk e di. Ne jemi shumë të lidhur me fshatin ton. Sigurisht kur shkojmë larg, për shembull, nuk e di, në Gjenovë, në Romë, në këto qytete në Itali, për punë apo kështu, okay, jemi ndodhemi mirë, por pastaj kur kthehemi në rrënjët tona, është gjithmonë në arbishe disi thomi, sa i vetë e picuta. Sa i vetë e picuta, që do më thënë? Sa është e vleshme hora jonë, do më thënë qytetë jënë, fshatë jënë, hora është, picuta është e miri malit, kur ti ja rrënë në fshatë, ajo është ki madhë që të quhet picuta. E shekhe, sa mirë kjo pasur. Ishte i qartë. A të në gjeni frymëzimin, pra? Gjergji tjetër. Po. Frymëzimi e l'inspiracione. Ja, ja. Në fakt, si është jeta aty? Si është jeta e përditshme? E, si është. Ate, nëse nuk bën muzikë, nuk ka gjë tjetër. Ja, po bëjshë ka. Ka edhe birë, rëvelin, rakim. Është paka shumë se këtu, dhe me. Ja, bëjshë ka. Mendoj se është një qendër kulturore shumë e rëndësishme për të gjithë arbëreshët, sepse është fshatimi i madhë në fakt. Nëse ti shkonë në Kalabri, okej. Shumë fshatra, shumë të bukur, por ne jemi si... Fshatimi i madhë. Kapital. Është magjike të në 2021 shingati dyshin, në periudën historike më të miksuar të qytetrimit ndoshta, të kulturave edhe të një uniformitetit, të ruash këtë loj veçantie që është gjuha, unë sëherë që ju digjoj, dhe të janë fakt që ju të shkëmbenit kështu në arbërisht me njëri tjetërin. Dhe shumë asë marrë me shasin gjuha, tua. Për të kuptuar pak se sa mirë e keni kultivuar dhe sa mirë vazhdon të ruhet, nuk e di nëse ka projekte ose programet veçanta të kultivimit arbërishtes në Sicili apo dhe në zonat tjera ku kanë jetuar dhe jetojnë arbëreshët. Kërlebri e tjere tjere. Atere, janë disa projekte, disa gjera që kanë probuar të bëjnë, për shembol institucionet e këto gjera, por mendoj që brez pas brezi ka, themi, ruajtur gjuha dhe kultura me... Familjen. Me familjen, me të folme, me gjuhën e folme. Ju flisni arbërisht, që të ditë? Në familjë na flasim arbërisht, me mikë flasim arbërisht. Kordajën. Peskova na flasim arbërisht. Peskova, në... Gjithmonë flasim arbërisht, sepse është gjuha jonë, nuk është një dialekt i vjetër që ti duhet të kujtosh, është gjuha e përditshme. E mëmës. Edhe, si? E mëmës. E mëmës. Gluha e mëmës. Gluha e mëmës. Bellis. Ja. Unë në fakt jam kurioze të di, keni ardhur në provat e festivalit, besoj e në grumbulluar dhe me artistët e tjerë, i keni dëgjuar këngët e tjera të festivalit. Si ju duken artistët shqiptarë? Atere, unë nuk i kam dëgjuar të gjitha nkore, sepse nuk kam pasur kohë. Po, edhe në këto provat, në këto organizime që keni pasur, keni pasur mundësin që t'i takoni për shumë, edhe si duke një miqësor apo qka? Po. Miqësor janë, jo. Po, shumë. Japjen në konfidencë, nuk e disi thuket konfidencë. Konfidencë. Normalisht. Besim, më? Të japjen. Besim. E kështu... Afrimitet. Afrimitet, wow, sa më bukë është në gruha Shqipë. Bërë një shenjë për banë shënjim Alessandro. Dhe, po, shumë njerës të thjeshtë si ne, sepse mund jemi artiste, mund shkrujmë kënga, por jemi njerëzit si
si normal si gjithë njerëzit e botës apo. Më shqyrt pak më të ndjeshëm ndoshta Gjergji. Shumë më të ndjeshëm. Sepse për shembull këtë këngë që kemi shkruar një ulën në mars si vjet dhe kur e kam kënduar për herë të parë të dashurësime në fakt ishte dedikuar e kushtuar, thotë. Dedikuar, kushtuar. I zgjat fjalët të janë shqip-shqip Gjergji kur i përdor, nuk kërkon shumë fjalë të huazuara. Ishim në një isha në shpinë time në Mbave. Okej. Okay. E isha duke kënduar këtë gjë për herë të parë. Kisha shkruar në atë gjë në mëngjesit të asaj dite. E isha i përlotur, nuk e di si i përlotur, super. Po. I shumë i emocionuar. Dhe tani të mendoj se kjo këngë që flet për një gjë shumë, themi, të vogël, të jetësime, private, personale, të jetë të gjithëve, të gjithmonë të Ku është e dashura jote? Në decimalin, nuk e di si thuhet. Ë? Ku është e dashura jote? Ë, do vin tani për festivalin, do vin. Ah, fantastike. Do të na luani një fragment. Po, po, ti ke shkruar tekstin, po muzikën? Muzikë. Taksi muzika, pastaj aranxhimi gjithë bashkë. Teksti muzika ke bërë ti, aranxhimi. Aranxhimi gjithë bashkë. Bashkimi. Ti ke të dashurën që do vi? Ti ke këtë dashur? Por nuk më ndvinj. Nuk më ndvinj. Të gjithë jeni të dashuruar? Po, po, po. Më duket të se Jacqueline e interesuar. Unë e them që i bukuri i bendit është ai, vërosh. I bukuri i bendit. E pas ke nxjerrë në shitje. Normal. Të gjithë intervistat. Shikoni, jemi shumë gati që t'ju dëgjojmë në një fragment të shkurtër dhe më pas do ta kemi atë gabimin do ta korrigjojmë atë që bëmë që parë. E gjithë të bëjmë atë. E kemi të gjithë, pa. Okej. Ke mikrofonin brava, Gjergji. Ndrica pruri mjajti Për po shuhiri të caver Mos njeri e nga unë Ma jemi gjithë të Ma që në të ngrohtë Në angë jemi hi, jemi shkëndi Dridemi më fortë Kur qasemi, qasemi Sa kur jam me tia E të vdestesi U harrojnë të rigat Kumbë të kaj gazë Te kuqina u putë me u pëmjë Se kur jam me tije, e të vdestesit, u harrojnë të rigat. Unë me te kaj gazë, te kuqino puthë me u pëmjë. E dreja në butritë, zëra ta në këndojën si një vjesh, nata në budit. Se kur janë shumë faleminderit. Në kanaqë. E kuptohet teksti, ja? Po, kuptohet. Kuptohet për mua po. Do t'ju urojmë shumë suksese në festival. Faleminderit shumë. Të gëzuara që ju kishim për gjithë publikun ton. Unë do ta këndoj me ju këngën kur ta këndoni në festival. Tani do ta ndjekim tani. Shumë faleminderit, shumë suksese. Ndjekim këngën e grupit Shega që jemi përsëri nesër në orën 11 bash. Ditë të bukur, miro takofshin. Faleminderit juve. Faleminderit.